Një dit, regjizori nga urdhëroi që përndahemi që të gjeshim një femën për estradë. Me thënë drejtën, u shpërndaj gjithë trupa, mu për para më doli një femën shumë elegante, ju vuna mrapa për të nalu. Ja, po vika. Jo amar që e ka pasfyrë, po vika të njërë. Pa, si mi thonë, ah, me pas fatin me anë estradë tjore. Falni. Kam një gjysë ore që pëllon një këpas. E di, ju kam vënë re shumë mirë. Desha me bisedu sërëzisht me ju. Jam shumë dakord, vetëm se jo këtu. Po ku? E janë i më këtë? Në shtëpin time. Shpin të uj? Aha. Po si? Po, burim ka ikur me shumim, kështu që ne të dy mund të bisedojmë shtruar. Shtrirë? Shtruar, dhe këmë thamë? Pa. Ska problem, ne të dy më duket se do të merem i vesh. Pa tjetër. Ju me siguri ju ka pëlqyer diçka te kundër. As nuk diskutoj. Edhe ju mua m'pëlqeni, kështu që ne jemi pak këto çanta. Po këto pse? Po që të duket se jemi të njohur pra, edhe e janë mbas meje. Ja, më nuk ka të rrupon e keq më ja, jo më. Fal, fal minut, fal minut, fal minut. Përse ta humbim atë minutin këtu në rrugë? E janë bisedojmë shtruar e shtruar në shtëpi. E janë? E ke lënë shtëpinë? Po, një gjysmore që këtë. E janë? Sa? Gjysore? E, po për gjysore unë gjys për veten, ke ngarkuaron që? A e dini se përse më pëlqeni ju mua? Ja. Sepse ju keni mustaqe. Po, edhe? Mustaqet. A e dini se që janë mustaqet? I tu flesh në nënë. Mustaqet. Po? Janë furqe dëmbësh për seksin tjetër. Edhe? Mua ka tre ditë që më ka humbur furqja e dëmbëve. Edhe? Ako ma se keni kuptuar? Jo, për nesë, për nesë! Oh, e janë me mua në shtëpi. Aaaa, hec mas me e më shpi, thotër? Pse e kështë i bukur t'je më nërë? E janë, e janë. Pa pse, pse me shohë njërë, e kje fillin, që e kje, e kje shpim ka t'zjarë, po më bonet e lesën? Ja, ullu, këtu shplobu, unë vi shpetë. Një, mas të vana t'lotëm. Ja. E, a thunë me vërtet e këtë hunë fuqë e dhëmë dhe kësajre? Jo, se e një gjithë vetë. Hes mas këni e tha se ke mu steqe. Po në të lejë po lamë të dhe për pasën shëndës këtë? E që më fërnojë, ku si t'jes e minë saj? O zoje! E, pasi, pasi. O zoje pa fuqe! Pa hajde pra, hajde t'nu të më shumë se... Hajde t'u u bonbon. E, pra, e... E, pra, hajde shpetë, mësë më në. E, që kishë e ndi punë tjerë? Asa! Për dhe herë, për që të më thonë shumë? Që të ke punë shumë? Si që të më thonë? Unë kam veshur një robë dishane dhe... Po, po, mora, veshë në mora. Kam në dorë një batanije. Po, shu, ha? Po mirë, ti më feqin ka unë furqe a dhambe. Jo furqe a robëve. E qënë furqe a robëve këtu? Po, po të një qënë këtu? Më zdo më të pasurë në mësejgjën këtë? A më thatë vetë se keni një orë që këmë në edhe që kuptim kam djekja e një femre? Që të thjesht për të njofë? Po ja pra edhe ne do të njihemi! Borin? Po! E, për ju të thasë burin e kemi me shëpjes? Po, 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 e të mërshme do t'jetë këthyre, është i kapëm tani? Të kapët mërshme do njëm gati t'pisedoj, së rësishme të... Po, a i ka qenë boksier! Edhe? A i dit pisedoj vetëm me grushta, në qovë se nuk i kujtojt se jemi në katin e shtar! Prejte, prejte, pa në skandim Kisha të të shanë? Ha? Gjish fëstoni me! Ipa! Pa, bjerit e kemi, bjerit e kemi, bjerit e kemi! Kiqo, kiqo, ullu këtu dhe filo të hekurosësh! Hekurosë? Po nuk e dim që dore majt hekurën me! Që të thot një kur që, si të hekurosën? Do t'i thua ashtim shoqi, se m'ka marri o t'shoqe nga vanderi për t'i ngurosu robat. Më ka paguar edhe 200 lek. Pa. Filo, filo t'i ngurosu. Ipa, ipa! Qish, mese, dhe t'rujmë u stejtje! Sa fonjë, pa. Qërë, pa. Bacbate. Ore, 10 minuta me hapte, qapëllë. O, no, nësa qeka kyrë. Qa shkimon? Po, e mora nga vanteri për të kurosu robat pra se... Ha, po. E thal... Se duar bashkë. Shumë. Që kemi... Buçko! Hiq, përdojmë!
Ja përpiq mi në zjedhin buk në gojës me djesën e balit. Ore po, ore po, që kepë, se të drillë është tje? Ashtë metodë amerikane. Ka likujtuar i me shoqet e... Pa, pa, i me likujtu, 200 lek, në regu njëri. Sa, ore? 200 lek. A, ka që pak robët 200 lek? Pa, pak shumë, ka që pak robët. Se edhe ca nga të mija tunë edhe... Ja, ja, mos e lonë tot. E kena prej pazarin, 200 lek. Ja, mërë. Ke gjetur një budalajsh e ti kërkon tja hudhësh, a? E, ku shetë budalajsh, të s'ma më vesh nëse. Në jo, puno. Të sjellë të tjera për ta prish pazarin. Mos e lotko, as i çao, e kena prej pazarin. Çao, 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 çao. Ha, çao. Urdo. E prishim, çao. E prishim, çao. Higi që s'mush punë vet. Po higi pa me dignitet ama. Hec, hec, vazhdo. Joni, çe? Është kuzhina ne po dilni. Fal, do ta dish ti. Çe ka kuzhina këni? Dalni. Dile. A ne do bashim. Ja, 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 ja. Ja. Udo je. Çale. Legët, legët. Çe ka shodë? A dhaj mi shodë? Po. Po, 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 po. Ordoni dhe legët, të shimu të higi. Hajt, ditë në mirë. Hajt, ditë në mirë. Po jo, ne i thashe, se është gushina, po të... Pasa gushina, pas e të zimë thashe shpirëti. Higi me i mirë pashin, me në flove fare. Të shimu të higi? Po, ditë në mirë. Ditë në mirë. Ditë në mirë. Ditë në mirë, zoni. Ditë në mirë, usta. Ditë në mirë, usta lesh. Ske fajtit, ku së të hekorosën e ty ju. Mos i mbetë hapi ku ta marrë vesh që kemi punuar dorë. E, mos e njohën e të pahat, që ke hajtë, oh, ha. E, me dorë për e korosja, re? O, në në ime. O, në në ime. E, fitu këtua. Qa ke? Qa ke? Qa ke? Që është mi shpi këtu e korosja? 5.000 robe, më rrujtë dhe 200 lekshe. Që këtë e mo? E, ti ke shpi e këtu e? Po, ke shpi e ti. Këta robe që e gosë ti? Ha, më që do? Ishte i klishe shile me kvadratet verda. Pata, pata kote pa një gjyre dur. Më në bon gjithë dhe një berë, edhe ishe që mësu një mrejnë në këtë dur të dur. Po një bluze e shkujtë një skuzi. E, ishte një bluze të. Ki kështë pjek tu? Po. Mos! Po të shpatën? Gjitha të robe, parë dy orë që këmë laun. Jamre, pse? Laj fajnë në dytëre? A, të ljumë. Hajde, hecë. Hu,